Në qytetin lishenor të Pogradecit, audicioni i përputhen u shoqërua me entuziazmin e fansave, të cilët u mblodhën në sheshin para kinemas për të takuar personazhet e tyre të preferuar. Një orë para se ata të arrinin në destinacion, banorët të Pogradecit nisën të grumbullohen dhe të presin me durim, por edhe me emocione. Edhe pse në një qytet të vogël, përputhen tregoi edhe një herë se është emisioni më i ndjekur dhe se nuk njeh grup mosh. Apo personazhet zbritën në shesh, të gjithë u turën drejt tyre me dëshirën për një foto apo për t'i parë nga afër, e sigurisht emocionet ishin të përbashkëta. Si duket nga një qytet në tjetrin, rritet dhe interesi se merret vesh akoma dhe më tepër. Shpresojmë që të kemi në audicione sa më shumë prurje interesante dhe unë besoj që Pogradeci ka pasur vajza shumë të bukura dhe të zgjuara ka akoma dhe djem po ashtu. Prandaj nuk kemi pasur në edicionin e kaluar, shpresoj për këtë vit arrim të gjejmë, domethënë, personazhe shumë interesante për Pogradecin, nga Pogradeci. Me thëmë të drejtën, unë prisja qik më pak njerës, po prishmërit e këti qyteti e strakaluan, kupton, për përse për këtë njerësve, dhe mendoj që këtu dhe kemi disa audicion interesante, shumë interesante. Lot entuziazëm, prisja që të ishte qetësi këtu, por nga zëllio gjithë entuziazmi që kishin njerëzit që po na prisnin. Nuk e përshkruaj dot, është një pastërti që kanë këta njerëz që na pëlqejnë dhe na ndjekin ne, që s'kam si ta përshkruaj. Përputhen ndër të tjera synon që këtë herë të arrit të sjell personazhe edhe nga qytetet të tjera të Shqipërisë e të mbajë të mbërthyer para ekranit, të madhe të vogël. Shumë e kuar me të prisnin. Fansat e tyre jeni këta, jo vetëm që t'ma lëndim shumë foto, këta e kemi në që me mera këtë tarë. Elisa. Mund e t'ja prosh, bërë në i foto? Spera, se kam pari që nga është, po dhe i vërda kam që të prapë në një kamë. Do qëndrosh këtu të një sëmpani? Do qëndroj të apes, dhe sa të vje, dhe. Jam në të mdjen vje që dhe kam zjetër, sepse më pëlqenë shumë për të thëmi dhe... E ke ndjekur? Po, e kam ndjekur. Si është jesh pra në personaj? Është një kënajsi shumë... Nuk mund e si të shpjegoj se jam shumë një më thëmë. Nga Italia, po kam erdhur këtu ka stile për të bërë këto audicione për përputhjen. Ande jetoj, po jam nga Pogradeci. Të premten, Korça është ndalesa e radhës për përputhjen, që teksa zhvendoset nga qyteti në qytet, arrin të ketë pritje edhe më madhështore.